Që ta kuptoni gjithë, unë dhe Mariana do të lexojmë një tekst që na jepet nga regjia dhe ju këtu poshtë. Ku është? Ja. Këtu poshtë. Okej. Këtu poshtë. Kujdes. Ja këtu poshtë. Ja këtu. Do të shikoni. Do të shikoni emocionin i cili na përcaktohet për të lexuar tekstin që na është dhënë. Fillojmë me tekstin e parë. Ungroh koha. Ja, tani qelin lullet. Fmit, lozin, të gëzuar. Duket sigur, asnjë problem nuk ekziston. Edhe dielli shkëlqen me gjithë mirësinë e tij, edhe gjithçka duket më e bukur. Mendo tani që po afrojnë edhe pushimet e tmeshme, pushimet verore. S'ka më punë, s'ka më stres. Po vetëm pushim, relax, plazh. Nuk e vret mendjen për asgjë, bo. Ej, Marian, a e mure vesh? Nuk ka më shpres! Nuk ka më shpres! Jemi, vëndi jon ka marrë fund, komplet! Nuk ka më fare. O, zoti, ma sa mirë. Po, e di dhe unë dhe them, gjithë hare, jam egzuar, jemi të mbaruar, asje nuk ka më kuptim. Nuk ka fare. Po. Ore, unë kam besim të plot, që vetëm më kesh do bëhet. Më kesh do bëhet! Ora, do kthehemi në kohën e mesjetës. Periudhë më e errët e mesjetës na pret. Herman, po shikoja pultin e televizorit dje dhe po mendoja. Si ka mundësi që kaq shumë butona? U ka ardhur teknologjia. Është vërtet. Bravo të qoftë. Edhe unë një muhabet me butona kam. Po unë e kam për butonin e kasetës banjos. Po më ku ka shku mëndi, ashtu butonin, prrrr, direkt dhe luj. Edhe merë me vete gjithë të mirat. E mos flasim, po... E mos flasim më pasaj... Për biden. O, po, ju pëvdita një mi, një mi. Kush e ka shpikur atë? O, kush e shpikur? Mariana? Mariana? O, Mariana, jam duke të ignoruar. Mariana? O, Mariana, unë po të ignoroj, mos më ignoro, ndërkohë që jam duke të ignoruar unë ty, se si ti po ignoron ignorimin tim. Herman, më thuaj si, e? Nga shtëpia mirë? Të gjithë mirë i ke? Mirë. Po pse, ç'të duhet ti? Shfiton ti nga përgjigja ime. Po ti pse pyet për përfitimet e mia? Ke ndonjë gjë me mua ti? Pse duhet të kem ndonjë gjë me ty? Ku do të dalësh, Mariana? Ç'të duhet ty se ku dua të dal unë? Dal ku dua. Edhe si jap llogari as njeriut. Dhe dua të dal aty ku dua unë. S'mjet llogari sepse ke diçka për të fshehur. Ja. Thjesht nuk dua. Po ti përderisa mendon kështu. Që do të thotë kjo, këndon gjithë diçka për të fshehur? Ishte Mariana Kondi.